A dhe Gjeravina dhe Luiz Eli bashk të dy në një foto, çfarë po kurdisin vallë? Të gjithë mbani mend ish konkurrentin e emisionit të dashurisë A dhe Gjeravina. Ditën e djeshme, ai ka publikuar një foto me të madhin Luiz Eli dhe këtë foto e kanë postuar në rrjetet e tyre sociale. Dihet tashmë që ata të dy jo vetëm që kanë treguar se kanë një humor të përbashkët, karakteristikë e Luizit, por dhe e Adeut, dhe çfarë mund të ketë lidhur Adeun së bashku me Luizin të dy së bashku. Ndërkohë mund të themi se një gjë është pak por e sigurt që Adeu do të jetë pjesë e koncertit në Kosovë, ku Luiz Eli do të performoj bashkë me Klajdin edhe Bruno. Ndërkohë mund të themi që dhe ashtu se këta të dy mund të kenë edhe ndonjë projekt muzikor ku Adeu mund të jetë edhe protagonist në klipin e tij.